Vazhdojmë pra me fushatën në teren, fushatën derë në derë, fushatën kontaktet drejt për drejtë me kontaktet e drejt për drejtë me target grupet, bashkë me Bekim Sali, me kandidatet tjerë për deputet, pra të koalicionit vlenë. Elaborojmë programën tonë, platformën tonë, bashkë bisedojmë dhe më tonë për problemet e qytetarëve dhe zgjidhjet e tyre. Sot jemi të tregu i Gjelbërt, do vazhdojmë mandej edhe në Karqiak, dhe më tonë që është zonë rëndësishme, në zonën 1, në fshatrat Sudeniçan, Batinc, Moran, aqë sa të mund të arrim. Në që prodhuzhuame, so kampanjata direkt në kontakt me Sogradianit, kampanjata vrata në vrata, kampanja so target grupi, genes kas me zëllën pazar, posle që prodhuzhime në që në kaj Sudeniçani, po selat atamu, sretë bi Sogradianit, ka dhe shë izborime za nashtata programa, nashtata vizija, slushame zanimit e problemi kako mislimi da gjereshime po narene 4 godin. Si do t'ja bëni me tubimin në sheshin e Tetovës, sepse dhe fronti Europian ka njoftuar që do të mbaj tubim në 6 maj? Pra, nëse keni ndjek fushatën, zakonisht opozita është dherë ka ma shumë të drejtë për rebelime, për revoltë, ne me mundu por e kemi varejt që fronti evropian përveç shantajeve që i ban, përveç që kësë përdor institucionet, ministrinë e punëve mbrendshme, pasin islame, policin, presionet, blerjen e votave, mirë po gjitha këto ne kemi evidentu dhe gjitha këto po i procesojmë dhe ju e them me shumë përgjegjësi që do procesohen dhe do mbajnë përgjegjësi se cili që kesh përdor, dhe më thonë, në ligjin gjatë procesit zgjedhor. E dim, dhe më thonë, edhe sa mjetë e kam prish në përkombimorët të shkupit të Tovës, e dim edhe kush i ka blirë votët, e dim edhe krye shefi të Tovës që e kesh përdor dhe tyren me në tokën në të Tovë. Pra, gjitha këto janë të evidentume dhe dhe procesohen në gjyqë dhe dhe marim përgjithsi. Ne kemi pas në vazhdimësi, dhe më thonë, e dim që ato janë nervosë, janë në panik, provokojnë dhe vetëm incidentet apo provokimet janë ato cilët duan pra të defokusojnë apo të ikin humbjes. Me raste konkrete pra kur të djelën pra erdhen për të provoku para shtabit të vlenit të sheshit Skënderbe, para prakisht ne caktum të bimi në sheshin Skënderbe, ato të njëtën kohet caktum në sheshin Makedonia. Ne si opozit për t'i ikë incidentit e anullum shkum në Kosivar, të nesër më në bom në shkup. Erdhëm provokum para komunës të Qajirit me video postime kërcnuse, me nënçmime, mirë po për ne shumë me rëndësi është që procesi zgjedhor të jetë i qetë, që qytetarët të jenë të motivuar, dalin të votojnë dhe me sigurit të dënojnë në më thonë këtë qeverisje të keqe. Fundit, ne kërkojmë votën e qytetarit për t'ja bo më mirë qytetarit dhe jo për të kriju incidente dhe vështirësi qytetarve tonë, sepse i dim pikërish këto të koalicionit fronti evropian, qëfar dhimbje, sa viktima i kanë shkaktu kësaj populate dhe sot paftyrë pra janë bashkë dhe bëjnë të njëve. Kjo të thotë që do ta anulloni në Tetovë tubimin? Nuk thashë dhe rishirtojmë, po për ne më rëndësi është që mbi gjitha fushata të jetë e qetë, të jetë pozitive, të jetë promovuese dhe opozita po vleni në asë një rast nuk dhe lejon pra që të rizikohet asë një qytetarë apo qëtësia qytetarë. На вашиот став околу уставните измени и дали разговаривте веќе со Мицкоски околу донесувањето на уставните измени, бидејќи гледаме дека тој вели дека не прифаќа уцени за уставни измени? Ние и порано и сега велиме дека сме заинтересирани да придонесеме или да бидеме фактор за влада која ќе биде европски ориентирана кон НАТО и Европска Унија. За нас тоа е приоритет, но сега сме фокусирани значи, на кампањата, на нашата програма, на контактите со граѓаниве. Кога ќе седнеме, значи, овие ставови ќе ги разговараме на маса. А му дека ќе ставот по разговорите? Нашиот став јасен, мислам, дека нема дилеми некој дека кој е ставот навлен за евроинтеграција. А му дека ден шефе тоа ќе? Па, не, да ме тоа не еме
të fokusuar në kampanjën zëdhore, në promovimin e programit tonë, në promovimin e ideve tona, në kontakt të sa më shumë me qytetarët, me votuesit tonë. Qëndrimi jonë është se do jemi pjesë e qeverisë, të një qeverie cila do jetë orientuar drejt integrimeve evropiane, dhe jemi faktor, dhe më thonë, që do kontribuon në këtë drejtim. Mirë po këto që me që tash jemi të fokusuar në kontakte me votuesin, këto dhe janë tema kur dhe ullim edhe bisedojmë programin e qeverisë. Vinë e dhe sa, dhe përshmi të mitinzi, kako, shto ke se skuqua se dhe, do të ovoj za kashëm? Da, do të në Almanski ku kashë afto, në që od početok Evropski od front, kako shosaka do se nërguvat, cijelo vreme provocirat i sakat incidenti, oti samo na toj način može da je defokusirat javnostata i da izbjegavat od golemata zaguba što gi čeka. Primer, bitingo što ni veše nije go odredivme Čajr, ploštat Skenderbeg, ti je na ist termin odredio vo ploštat Makedonija, znajme da kad ljudi pominuat nista čarčija, za da se izbegnat incidenti, nije prolongirav me jedan den, otidav me po gostiva, pravo se vratim me utre denta. Vidov te deka slavat naveče, dojdeva da provocirat i da slavat pred štabot na Vlen. Isto tako, vidov te provokacija na grubi pred općina Čajer, iako se ovije parlamentarni izbori, iako celo vreme vika deka fokus na njih ime, со големите партии не им се фокус Влен, утре дента дојде во Чајер, има видео, има некои провокации, значи од видни членови, пак кон нас, но познавајќи ги нив, знаеме, значи сега се заедно, без срам, но кога беа, значи во политичката сцена, тие заради нив има доста. Имаше и убивање, имаше и пукање, имаше и ранети и нанесува на граѓаните многу последици од нивните политики и истите се сега се заедно и пак на такви методи мислат, но за нас како опозиција, како Влен, значи, цело време избегаваме провокации, бидејќи ние гласот од граѓанинот го бараме за да му го подобриме животот, а не да му нанесеме значи вакви глупости и тешкоти. Останувате на терминот за завршен митинг? Ние најмалку значи 4-5 дена пред тоа имаме дозвола од општина Тетово, најавено во полициската станица, но пред се и над се за нас ќе биде 8 мај и пред и до 8 мај да биде мирно, позитивно, бидејќи само на тој начин ќе има услови граѓаните да испаднат и да го кажат своето мислење и да ги со својот глас, значи да однесат да ги однесат во опозиција. Благодарам. Благодарам.